Punime që përbëhen për autostradën e re Thuman Kashar janë devijuar dhe detyrsuar nga projekti Fillestar. Banorët e fshatrave Bile dhe Murqin vijojnë të kundërshtojnë këtë fakt dhe thonë se autostrada e re do të bllokojë rrugët kryesore të fshatrave. Mungesa e hyrjeve është penalizuese për banorët dhe bizneset e zonës. Është bërë pa një konsultë publike. Dhe shkaku më kryesor është pse nuk është zbatuar projekti mbi cilin është ndërtuar kjo rrugë. Dhe kryesorja është mbyllja rrugës ligjeve. Dhe dalja jashtë funksionit dhe rrugëve kryesore që ka fshati, duhet bëj 5 km rrugë me shku këtë toka prapë. 2018 në këtë projekt është i bërë, po këtë nuk kanë zbatuar në asë 1 metër të kësa rrugë. Ky është i qetërsom komplet. To kanë vetëm një projekt që e bëjnë natën edhe zbatojnë ditën. Si mas leverdive të tyne, në ka marrë tokat, në ka marrë pronat. Ne në datë fshatin dysh, për arsye të tyne, se s'dur me haxhur ca lek më shumë, ose ku dihun se ku i kanë ata të vetat, kanë interesat e veta, nuk e di. Banorët thonë se kanë kërkuar takimin e institucionet përkatëse, por janë refuzuar. Rruga e re do të shtonte dhe kostot financiare të banorëve, të cilët do duhet të ndjekin një rrugë më të gjatë për në tokat bujqësore apo për të çuar fëmijët në shkollë. Vetëm thjesht për çuar një fëmijë në shkollë dhe i rritet kosta 1000 lekë. Sa të bëjë 5 km rrugë shtesë. Të panevojshme. As Ministri i Transportit s'ka ardhur, ai i kin vore kës ministrisë, bashkisë. A rëshet që të rrugëve, drejtëris rrugëve, a se dojë sjerimi së nabin ne për këtë punë. Unë të pëj 5 km më shukë toka i me onë. Ne në blokon dy fratë, fratë një fmitë të shkollës. Fmitë të shkollës të shtohet 1000 lekë në ditë. Me që gjithë se së në kanë kështë lojë përgjigje, asë më sje transporte, va gjithë të mirë rrugëve, ta din pakën se a do të në ven në listë ne si banorë, apo nuk imi në listë fare. Asë lojë reagimi, asë nuk në ka ardhë kush me në thonë që qarë është të u bëmë këtë vend. Kalojnë mjetet e punës me zinxhirm rrugë, na kanë prish rrugën 100% edhe po na dajnë në fshatin dysh. Ne kërkojmë bigalim ose nën kalim, riasfaltimin e rrugës që është prish nga kjo firmë. Banorët paralajmërojnë se nëse shteti nuk merr masa, protestat do të vijojnë dhe do të përshkallëzohen.